Se vien. Mirë se vien. Palan, përshëndetje. Mirë se ju qejta, faleminderit. Kënaqësi që të kemi këtu sot, si e fillove ditën. Mirë, super. Su kanë keq, për me kolo. Ja keni me këtë kolonën, për gjithsesi ja ku jemi këtu në studion. Kjo pritja e kolonës është aq gjatë sa kemi prit ne për të ardhur në studio. Po jo, gjithsesi ne kemi kënaqësinë të kemi dhe gjithmonë i mbështesim njerëz që kanë talente të tilla, sepse unë e quaj talent. Shpjeguam pak më parë që ti i bën lëvizje që për ne ndoshta duken çuditshme, të rrezikshme, po për ty janë shumë normale, apo jo? Si normale. Ja ke filluar me këto? Ja ku më fillu para 5 vite, në kushte shtëpie, rrugë, të gjitha i kam arrit vetë, s'kum pas për krajën e naj kuq, shtetë, ose naj shkollë, naj sen, të gjitha vetë. Ku si non ti të arrish me këtë? Sepse normalisht në përbot, në vendet të ndryshme, të tila lëvizje që uën si akrobaci dhe ka edhe cirke të shumta, që shtrasin artist të tilë. Tu, a e gjenë veten, a ka mundësi? A mund të bësh diçka? Cirk në Kosovë nuk ka, edhe në Shqipëri u prish ma cirko, se dilë ma shumë janë vertikal, si janë për cirke, për qërë. Ke qepë me gjeni vetëm kështu në skenë? Në skin, jo, nëse mu ufrot në i bashkëpunem, pëse jo? Si do të shumë, ta që e ke fillu vetë, e ke fillu pa mbështetje, nuk është se e ke mendu ndërsta se ke me arderi në këtë pikë. Ke shikunde një përsa ndërsta që t'ka pëlqyze si ka bo akrobacione në atë kohë për cilit ndërsta je frimzu një farfore për t'ja njësë? Në fjeden, po, normal, edhe që e ku morë motivin për me njësë këtë spartë, ama jo, t'ashti... Po vazhdoj me vetë. Me talë. Pe këshyri vetë. Po tash sa ka mbështetje këtu në Kosovë, sa të trasin do shtanë në vente ndryshme për me të diqka? Mbështetje nuk ka shumë, asë vente, asë njerë jo. Unë ta që vështi një profesion që mund mbështetesh, apo është tesh një hobi që ti e ke dhe shvijet? Po përderi sa e kumë një se sha, besoj që po. E që e si profesion. Që që mi afton që vetëdisojnë edhe njërzi që të paktën të mbështesin edhe të ketë gjëra për të performuar, ose skena për të performuar, sepse në gjitha kjo është rëndësishme. Së fundi ke qënë në Tiran, së bashku me Fionën të cilë ne i kemi pasur disa herë këtu në emision, ku realizohet një performansë të ksheshi Skënderbeu, ti pra ishte ta e statuja, nështëta Fiona ishte në gjithur ati lartë, si shkoj? Ka shku shumë mirë edhe pse multi u ka një keqë. Ideja u ka me qëndru të koka e kalit, për ishte multi i keqë, nuk u banë dhe u desh me qëndru atë. Me ndryshu pak programin. Edhe ishte në rëshishme, jo, për jo normalisht. Shumë u kanë. Ti si ke problem të lartësit edhe të performojsh në për lartësit? Për lartësit, jo. Me mëjtë me qëndru, kisha qëndru një se katëro. O, zotë, si dy njërës që kanë fobi prej lartësive, dhe më thonë, nuk e di. Gjithsesi, ka me pas ndoshta evente tjera ose performancat të tila të ngjashme për cilat jetë duke i përgatitur gjatë të vitit më pas? Po, ka ndoshëm gjera të reja, disa me Fionën. Disa tjera i ke planifikuar? Po, e lëmë t'i shumë. Okej, dhe më thonë, do në alësh surprisë, pa e që zë në alësh surprisë është performancat që do në bësh këtu. Në lethemi ke përgatitur disa gjëra, po që janë shumë spontana, po janë shumë si të të vinë në moment. Ne kemi gati edhe këngën, këshu që nëse e gati ti, jemi gati edhe ne. Vetë nga të rego hapsira ku do veprosh që ne të alirojmë studion. Ska lidhe, këto a banë. Ku duesh, mund të bësh edhe këtu e heqim... E heqim edhe tavolinën, a jo okej? Okej. Ku përstadhën më shumë? Po, po mira. Okej, shumë mira. Vesh mikrofonin se... Para se këse po, duhet të qmontojmë edhe ta heqim mikrofonin, se pas taj këthejmë këtu vetëm ta regullet. Nërko që më pëllargoj pak e s'ku karikam, nëse mundesh prej përfundi e heqë. Okej, që... Hajde orë dhe edhe në detyrën e tonistet. Po, për marim shtu, po të bëjmë gati për performansën tënde. Okej, shumë mirë. Kjo është skena për ty, po e që montojmë kretë. Skena ne. Mirë. Okej. Ti mikrofonin se ke, po... Edhe pak largohja orti tavolinën. A ta heqë, apo ujtë?
Ah, ok. Se mu bëndi mikrofon e këtë. Dhe jemi në regull apo jo, valon e të ta shijojmë gjithë performancën për këtë studio, kështu që shkop në barë. Kena për të. Po afrohemi këtu që të të përcjellim tamam si zhuhet, veç këtë e mban kështu afër. Hej, si shkoja u lodhe, drejtohemi kënde nga kamerat. Të me thanë, ti bëshe këtu në ishëm të merruar, po e mrekullosh me gjithë performansa. Bravo qoftë. Ishte knacime pas të valan. Faleminderit shumë. Ne të urojmë shumë suksese dhe jemi sigur që ti do mrish në skenat botërore, kështu që ta urojmë prej tash. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, ndërsa shkojmë me pak pamje të Prishtinës. Me një shkëputje të shkurtë, pastaj kemi shohën në linjën direkte.